Pas luftës së disa orëve më parë, në qytet është rikthyer qetësia. Një zgjim fillim viti, i cili ndryshe nga ditët e tjera, është i vonë. Mesdita ka shënuar lëvizjet e para të qytetarëve në rrugë, të cilët e kanë festuar në mënyra të ndryshme sipas mundësive të tyre natën e ndërimit të viteve. Në ditën e parë të këtij viti, është momenti i duhur jo vetëm për të shkëmbyer vizita tek njëri tjetri, por edhe për të uruar. E kalova shumë mirë me prindrit e mi, i uroj gjithë njerëzve lumturi, dashuri në për familjet e tyre. Natën e ndërimit vitëm normale. Në shtëpi, festuar. Shtëpi, ndalim në shtëpi. Cili është urimi për 2018? Uroj gjithë shqiptarët të kalojnë sa më mirë 2018. Mirë, shumë bukur. Në shtëpi apo festuar? Në shtëpi me familjen. Urimi juaj? Gëzuar për gjithë shqiptarët edhe 2018 më mirë se 2017. Po ju si e kaluat natën? Mirë edhe neve shumë mirë, me njerëzit tanë të afërm, dhe luam për mrekulli. Urimi juaj? Urojm gjithë shqiptarët kudo që janë, mbarësi, lumturi, punë, të gjitha të mirat. Mirë. Jo shumë mirë, mirë, se ka dhe më mirë. Pse jo shumë mirë? Po shumë mirë se aq është ekonomia. Me rrok 200.000 lekë, janë shumë pak. Urimi juaj për këtë vit? Gëzuar për shumë vjetë dhe pacim më shumë lek, pacim dashurinë e fëmijëve dhe të gjithë njerëzve dhe u hapshin rrugët sa më shpejt. Një vit që ka nisur i qetë, por që nuk i ka bërë qytetarët të harrojnë të përditshmen e tyre. Me shpresën për një 2018 më bujare, trokitjet e gotave vazhdojnë edhe gjatë ditës së sotme me urimin gëzuar.